Çfarë mendimi keni për skandalin e pagave? A ju ka shkaktuar probleme në punë ose shoqëri? Po të kenë dalë më shesh, mirë është bo. Ja shesh edhe mejdani, ja dhe qeveri kapedani. Si thojnë, bukur, shumë keq që kanë dalë, po edhe shumë mirë që kanë dalë. Pse? Disa gjëra duhet dijen. Kush e merë pagën qyre, kush ka punu e s'merë pagë fare. Zdi ku kena pagat tona, ja, tatu. Shumë mirë me kam bo. Me gjitha dhe, që e keqë e me e pa tjetëri sa ka. Po shka këto e qërë problemesh. Jam thujte. A për ta paguj. Si të shalë bëj? Ta paguj pra, me grunë. Ti këtë e përgjishë e ta mund, qërë. Skandal, si skandale që ka pas kjo qeveri gjitha me radhë, jo vetëm pagave. Ju dhe vetë ju shkaktoj probleme? Jo, ne kemi pag minimale. Punën të uaj? Jo, nuk ka. Më në shoqëri për gjithësi? Shoqëri pa tjetër. Si ju duken pagat e shqiptarë? Më të ultat në rajon. Qeveri të dyfishoj pa tjetër, po këto punojnë për të vjedhur për vete. Shumë keq u bëtu? Jo, unë s'punoj, kam gocën vogël. Janë shumë të ulta. E kam bar pas mund t'jap koment, përderisa nuk e di, nuk mund të. Çfarë mendimi keni? Mendimi është i gabuar me mendimin tim. Juve doli paga. Jo, nuk më ka dalë dhe më. Sa? Pas si dinj arsye. S'mund t'jap koment. I kam parë, por nuk mund t'jap dot aty lloj përgjigje se sa të ndalë paga, për çfarë është? Po. Online ju doli? Ka dal. Ai u shkaktoi probleme në familje ose në shoqëri? Jo, absolutisht, me ato jo. Por pagat janë shumë të ulta këtu, nuk mund të them gjë. Po mirë me drejtat. Dihet kuptohet se është drejtë për një mirëqenje më të mirë. Ashtu si të mund me ndosh ti, ashtu me ndedh unë. Ska krejuar në e probleme. Më mirë, sa më shumë qëtohen, mirë ka popme. Skandaloze. Unë mora bëra pakën dhe s'ma kështë ndohë rogën të komplet të bankave. Shku që është skandaloze për pakët, në bankët. Pas skandalit? Po. Po pëse? Nuk e di, asun se di. A nuk kanë kova? Jo, nuk kanë kova.